Zgjedhjet lokale në të cilat u mbajtën me 4 shkurt në Ulqin nuk do të mbahen mend për rezultatet, pasi në përgjithësi nuk pati surpriza të mëdha, por më tepër për parregullsitë regjistruara në ditën e zgjedhjeve, të cilat çuan edhe në përsëritjen e tyre në dy vendvotime. Nga disa parti politike ka pasur ankesa edhe për parregullsinë e vendvotimeve të tjera, çka tregon se në këtë drejtim mali i zi nuk po bën avancimin e duhur. Për këto zgjedhje edhe kena prit, domethënë parregullsi, edhe për të arsye që na kena paralajmëruar. Edhe unë si kryetari forcës kam shfrytzuar rastin edhe kam ftuar edhe ndërkombëtarët, edhe shoqatë e dy qeveritare që të përcjellin pra këto zgjedhje, të cilët kanë qenë të përcjelluna aq sa kanë pas ato mundësi. Kështu që na kena ditë që kanë pas pa rregullsi, që kanë pas presione të ndryshme, edhe normalisht që ato edhe kanë ndiku sigurisht edhe në këto rezultatet e përgjithshme. Normalisht, na kena tendencë që proceset zgjedhore të shkojnë drejt atyre në nivel të bashkimit e Evropian, pra shtetet të zhvilluara, por sigurisht edhe këto kanë dëshmuar që neve na duhet shumë kohë që të arrijmë deri tek ato nivele të cilët, domethënë, tentojmë. Parregullsitë të cilat kanë qenë, ato janë evidentu, edhe disa prej tyre edhe janë të procesuar dhe besoj se epilogu shumë shpejt edhe do të shifet pra për tyne. Por si do qoftë parregullsit ndodhin para zgjedhjeve, jo vetëm atë ditë, pa marrë parasysh që edhe ditën e zgjedhjeve ka pas pra shumë fakte dhe ka pas shumë raste, por ato zgjedhje ndodhin pra më përpara me presione të ndryshme. E dim të gjithë se këtu ka pas vizita të shumta prej funksionarëve të lartë shtetënor, të cilët nuk e kanë shfrytzuar atë mundësi që të vinë pra gjatë 4 viteve të kalure që të ndihmojnë pra zhvillimin e komunës Ulqinit, e jo vetëm gjatë kësaj periudhe. Kështu që normalisht se edhe ajo ka ndikuar. Besoj se procesi i votimit ka marrë fund, besoj se ka marrë fund, por mund të sillemi pak mbrapa dhe të shqyrtojmë çfarë procesi zgjedhor ka qenë këtu. A ka qenë proces zgjedhor i lirë, a ka qenë proces zgjedhor në suaza të ligjit? Mund të thëmë me një fjalë, ky proces zgjedhor ka pas njësi shumë, shumë të mëdha, si që janë kërcenimet, si që janë shantajat e ndryshme, kështu që nuk mund të flasim, për fatë keqë, për një proces zgjedhor të lirë, ku votusi qytetari jon ka mujtë në mënyrë të lirë të japë vot besimin asaj parti cilën ka mëndu se mund të përfaqësoj në dinjitoze në kuvendin komunal. Parti Socialdemokrati ka i munguar 7 vota të kalojë cenzusin ligjor. Ne kemi pas një kërkes ndaj këshillit komunal zgjedhor dhe ja kemi dorëzu kërkesin që me bavë vëzhgimin e materialit edhe duke bërë atë vëzhgim kemi arrit që kemi pase jam ba shumë parregullsinë të mbaje posaçërisht ndaj këti subjekt politik Parti Socialdemokrate. Ate kemi japë si ankes, e kemi publiku, si që dini, edhe në për portale, në për medjet të ndryshme. Ajo ankes, deri dikush, ishtë pranu nga Komisioni Zgjedhor, në aspekt se janë verifiku që 3 vota janë gjehur si të pavleshme, e cilet kanë qenë fare të pastra, dhe me thanë që ata i kanë gjehë si vota e Parti Socialdemokrate. Kurse parregullsinë e tjera mund të themi, me gojë plot mund të them se ka pas ama bukvalisht në gjysën e vendvotime që janë 37 vendvotime në Ulqin ka pas gjysën e vendvotime ka pas parregullsinë shumë dhaje. Pas përsëritjes së zgjedhjeve, Partia Socialdemokrate arriti të sigurojë numrin e duhur të votave për të kaluar pragun, por jo edhe demokratët, çka bën që Ulqini të ketë një larmi të madhe të listave në kuvend, pasi nga 10 lista, 8 do të kenë përfaqësuesit e tyre në kuvendin komunal. Sa u përket partive shqiptare, ato kanë pasur rezultat të njëjtë si para 4 viteve, me të cilin shprehen mjaft të kënaqur. Vetmi subjekt i cili ka dalë me një program të plot që i ka ofruar qytetarëve, jemi ne. Edhe kemi bërë një kampanjë shumë pozitive,
kena pas çka të prezentojmë, edhe për periudhën që ka kaluar, për projekte të cilët janë aprovuar, ato nisma të cilët veç kanë nis, edhe kena treguar pra edhe çka presim për periudhën arshme 4 vjeçare. Kështu që na përveç një programit, na kena përgatit edhe një ekip të rinjsh, dhe më thanë profesionista, se cili profesionist prej lëmisë vet, e cila garanton pra një mirvajtje të në përgjësi të komunës së Ulqinit. Kështu që në këtë pikpamje, unë jam shumë i knaqen, në atë prezentim se çka kena ba na, edhe rezultati është treguar pra edhe në vota. Na kena rritë që në krahasim me zgjedhjet parlamentare, që ishin në tetor të vitit 2016, që ta rrisim dukshëm pra numrin e votave, kena rritë diku mbi 25% ose mbi 800 vota, dhe ajo është shumë domethënëse se forca vazhdon që të ketë pra një trend shumë pozitiv. Unë duhet të theksoj se kjo periudh gati 2 vjeçare, që jam në krye të komunës së Ulqinit, nuk ka qenë mjaftueshme që të gjitha ato projekte që i kena para pa që të realizohen. Për atë arsye edhe në hapës kena kërku për qytetarëve një përkrahje, edhe ma tutje që të fitohet një mandat i plot 4 vjeçar. Sidoqoftë, këto janë ato votat të cilët neve ne kanë dediku qytetarët dhe besoj se ne edhe ato do të dëshmojmë se kena punuar për të mirë atyre. Ne kemi mbrojtur dignitetin dhe dëshirën e Ulqinëve, në të Ulqinit, të qytetarëve të Ulqinit. Suksesi i Partisë Socialdemokrate është suksesi ulqinakëve të lirë. Suksesi ulqinakëve të lirë dhe të ndershëm, që nuk kanë shit, as nuk kanë blerë votën e vetë. Do jemi edhe me tutje, si deri me tani, me Skender Elezagën, cili ka qenë këshilltarion, zëri më i lartë i rezistencës dhe drejtësisë ndaj që të rinjallë të Ulqinit. Faleminderit edhe njëherë të gjithëve qytetarëve që ja kanë dhënë votën, Partisë Socialdemokrate dhe nuk janë përkulur shantazheve dhe kërcënimeve të ndryshme. Me përfundimin e zgjedhjeve kanë filluar edhe spekulimet për koalicionet eventuale në mes subjekteve politike, me së shumti përflitet për një përsëritje të koalicionit të gjerë i cili u hoq Ulqinin këto 2 vitet e fundit, por dhe së cilës parti do t'i takoj posti i kryetarit të komunës. Në mandatin e kaluar kemi pas 2 përfaqësues, edhe gjithmonë kemi qenë ai subjekt politik i cili ka votu dhe ka mbrojt ata që janë interesat e përgjithshme të Ulqinit. Do të jem edhe me tutje ashtu, pa marrë parasysh se ku gjendemi, a gjendemi në koalicion apo në opozitë, pushtet apo në opozitë. Në qoftë se na afrohet, normal se na kemë një këshilltar, nuk mund të na vendosim kush të vetëm qoftë se na afrohet, kush mund të jenë subjektet politike me cilin mund të jemi në koalicion, mund të jemi vetëm ato cilat e kanë interesin e popullit, e qytetarit të Ulqinit në vend të parë, e jo interesin e vetë personal, si që kanë treguar deri tash. Liderët e partive nacionale edhe qytetarit. Por mendoj se akoma është herët, pa marë parasysh se edhe përsëritja në 2 vend votime tash sa ka përfunduar, por është hedhe që të flasim se ato shkojnë vetëm drejt spekulimeve. Sidoqoftë, na duhet që të respektojmë diçka se çka është arritur. Këto 2 vitet e fundit është punuar, normalisht se gjithmonë duhet që të kërkohet që të arrijnë rezultate edhe më të mira. Sidoqoftë, një bashkëpunim, domethënë i cili do të garantoj një pushtet të fortë dhe stabil, është masi i domosdoshëm. Komuna Ulqinit dhe të gjithë qytetarët vazhdimisht presin që të fillojnë zhvillimi, dhe më thanë, i komunës në përgjësi, dhe më thanë, në të gjitha lëmit dhe për të arsy, ashtë masë e nevojshme që tjetë një pushtet stabil. Sa i përket koalicionit të gjërë, apo vetën sa të plotësohet numri, ajo ashtë diskutabile, si do qoftë, unë jam i mendimit se cili subjekt i cili ka me marë pjesë
pra në formimin e pushtetit, duhet të jap personat të cilët janë masë mirë të përgatitur në mënyrë domethënë të profesionit edhe lamis të cilën do ta mbuloj atë. Se vetëm në atë mënyrë mundemi që të mbrojmë rezultatet e mira. Procesi zgjedhor në Ulqin edhe mund të mos ketë përfunduar i tëri, pasi sipas njoftimeve nëpër media, drejt Komisionit Zgjedhor të Shtetit janë drejtuar dhe ankesa të tjera, të cilat nuk janë shqyrtuar akoma. Sidoqoftë, ndryshimet të mëdha nuk pritet të ketë dhe fokusi kryesor do të jetë në bisedimet për formimin e pushtetit, edhe pse publikisht nuk thuhet, një koalicion i gjerë duket se nuk preferohet nga asnjë forcë politike, por zgjedhjet e ardhshme presidenciale dhe koalicionet në nivel qendror duket se edhe për një kohë do të kenë ndikim maksimal në politikën lokale të Ulqinit.